janë legjitime, sigurisht janë tërësisht legjitime. Kush pretendon për munges legjitimiteti, debati nuk është debat rrugë, ka institucione brënda dhe jashtë partijake që marin vendimet dhe që e ndrejtësin vënd. Kush ka ankesa, aty e ka sistemi për të ankuar. Ju po thoni që ataj deputerit, kërë antar kërësie, antar partijë demokratike, që në zjetë e fundit, kanë bërë pushat për një partij tjetër, nuk do të marin pjesë në zjerje. Po. Do të marin pjesë në zjerje, do të këtë drejtë vote, një pjesë e madhe kryesisë partijës demokratike dhe një pjesë e madhe grupit parlamentar partijës demokratike, që kanë bërë pushat për koalicionin bashkëfiton dhe jo për partijë demokratike zyrtare. Jo, nuk do të marin pjesë. Nuk janë pjesë e listë, nuk janë pjesë e listë. Jo, s'flas për atëre, një minutë, ju lutem, edhe njerë. Bëjmë fjalë për njerëz të angazhuar zyrtarisht dhe të deklaruar zyrtarisht si pjesë e fortores.